Turizmi përshpejtoi ritmin e rritjes në korrik, duke ndryshuar panoramën e muajit paraardhës, ku hyjet e shtetet e huaj shënuan një rritje modeste prej vetëm 1.20% të dhënave zyrtare për lëvizjen e shtetësve tregojnë se korriku regjistroi numre të lartë të hyrjeve të huajve për këtë vit, me 1.95 milion nga 1.32 milion me të njëjtin muaj të vitit kaluar. Kjo përkthehet me një rritje vjetore prej 7.1%. Në periudhën janar-korrik 2026, hyrjet e shtetësve të huaj arritën mbi 7 milion, krahasuar me mbi 6.5 milion me njëjtën periudhë të vitit 2025, ose 6.40% më shumë. Ecuria më e fortë e korrikut ishte e pritshme për operatorët turistik, të cilët e konsiderojnë këtë muaj dhe gushtin si pikun e sezonit veror dhe të gjithë vitit. Qershori ndërkohë mbyll lakpritshmërive me rezervime më modeste, veçanërisht nga turistë që rezervojnë në momentin e fundit. Turizmi ka shfaqur një ecuri me lohati gjithë këtij viti. Ritmi i rritjes kanë kaluar nga nivele dyshifrore në disa muaj në rritje thuajse pa përfillshme me të tjerë, ndërsa gjatë pranverës ecuria u ndikua nga kushtet e motit. Pritshmëritë për vitin mbeten që sezoni veror të vijojë me ritme pozitive, afërsisht të ngjashme me ato të vitit kaluar. Operatorët presin që shihet modeste regjistruar në disa muaj të pjesës së parë të vitit të kompensohen nga turet e vjeshtës, të cilët vitet e fundit kanë shënuar rritje vazhdueshme të interesit.